Dhe mirë se erdhët në transmitimin tonë të drejtë për drejtë, si çdo mesdi do jemi në shoqërinë e emisionit Me Zemër të Hapur, ku ditën e sotme do diskutojmë për një ngjarje të rëndë që ka ndodhur në fshatin Fan të Mirditës me datën 9 shtator të vitit 1999. Ekzekutohet nga strukturat e policisë 30 vjeçari Shkurt Boçi, i cili ishte një ish efektiv policie. A ka qenë vërtet ngatrimi i objektivit nga ana e strukturave policore për të ekzekutuar 30 vjeçarin? Këtë të vërtetë kërkon familjarët prej 18 vitesh, por edhe banorët e zonës, të cilët kanë qenë dhjetra dëshmitar teksa është ekzekutuar 30 vjeçari. Ndiqni fillimisht materialin e përgatitur nga gazetaria Odeta Duma dhe rikthehemi me të afërm të 30 vjeçarit drejt për së drejti në këtë studio. Më 9 shtator të vitit 1999, një ngjarje rënd tronditi zonën e Fanit në Mirditë. 30 vjeçari Shkurt Boçi është vrarë nga strukturat policore gjatë një kontrolli në qendër të fshatit. Sot, pas 18 vitesh, të afërm dhe banorë të zonës kërkojnë zbardhjen e së vërtetës, identifikimin e autorit dhe vënien e tij përpara përgjegjësisë ligjore. Pavarësisht kësaj kohe të gjatë që ka kaluar, prokuroria e ka rihapur çështjen disa herë, por pa rezultat. Kush e vrau Shkurt Boçin? Janë të shumë persona nga ky fshat që kanë parë ngjarjen dhe kanë qenë dëshmitar okular. Në momentin që kemi marrë këtu, kemi qenë grupin e gatshëm, na kanë kontrolluar këtu. Fugoni ka qenë i paku diku këtu, afër. Edhe na thot durt lart, ne i ngrim durt lart siç ishin aty, na ka bëj kontroll, nuk ishte fare njerëzore. Pasi na ka kërku që ngrinim durt, na kontrolloi te e godet polici, atë në mënyrë po polici kët. Me Shkurtin, me shpull po e godet atë. Edhe ky i kundra përgjigjit për moment, e godet edhe ky atë, edhe kur ikën ky polici që ishte, po, ishte, ka hik Shkurtin me vrap? Ka hik me Shkurtin me vrap, ky polici ka qenë pa mask. Këtu, të gjitha që ka pas në armë, ky polici gjitha i ka shmrazma atë, po ne nuk e kemi pa që të rëzohet Shkurti atje, pas ta i kanë dalë të atjet, momentin që kanë dalë atje, e kemi pa të rëzohet Shkurtin. Ne na kanë fotë në pogon, po kanë dalë këtu nga sipër, edhe e kemi pa atje kur kanë ra. Këtu kemi qenë komplet qena. Tek Pema, tek ku flasim. Tek Pema, atje ku flasim. Ka shku fugon një ndjetra, edhe kanë marrë, edhe kanë hedhë në mënyrë shumë barbare, shumë skandalozë, që kanë hedhë, kanë hapë bagajin, edhe në bagajt e kanë marrë atë. Zoti Hysni Hoxha, i shefi komisariatit, të policista saj kohë, të rëshenit, a i ka qenë në operacion, a i ka drejtu operacionin shumë mirë, dhe e din shumë mirë, të kape, prokuroria, librin e shërbimit, dhe të gjitha të policisë kanë qenë në shërbim, të vend para përgjegjësisë dhe të dalë drejta shumë shpejt. Për verifikim kanë ardhur dhe kanë bërë dhe kontroll rutinë. Gjatë rrugës që kanë ardhur këtu, kanë kthy, kanë bënë një leprazalik. Po kjo është vërtet direkt nga forca speciale të Mamorzit. Fushkëruesi janë bashkë të laçet të qanë to. Kjo është origjinale, kanë pa oficera blis këtu. Kanë pa Shkurtin duke hik me vrap. Në këtë kohë kur ka ikë Shkurti, kanë hik policë kanë dalë tutë të shtylla. Ku janë shtylla aty edhe kanë gjyën sniper. Në fjallë të shtylla, kanë gjyën edhe i kanë ra plumat Shkurtit. Një version rreth asaj ngjarje, i jep dhe doktori urgjencës së Rëshenit, Zef Perduka. Si pas ti, në 9 shtator të vitit 1999, pas dite, ka ardhur me shpeci një furgon policie, i cili ka hedhur kufomën tek shkallët e spitalit dhe më pas janë larguar me shpeci. Si pas doktorit, i riu ishte pa shenja jete dhe pas verifikimeve është konstatuar se në shpinë, në anën e majt, kishte tre plak të ishpuese me një largësi 5 cm distancë nga njëra tjetra. Plumba si pas doktorit ishin të një arme të kalibrit të lartë. Por duke se kjo ngjarje është haruar dhe nga prokuroria, e cila është e pafuqishme të rinisë hetimet dhe për erë të fundit bëri pezullimin më 13 korrik të vitit 2017 vetëm para pak ditve, duke mos marrë për bazë dëshmitarët okular, por është mjaftuar vetëm me deklaratën e punojësve të policisë në repartin e forcave të ndërhyrjes së shpejtë të Laçit që kishin punuar në vitin 1999. Ata ishin shprehur se nuk kishin pasur ndonjë dinamik të veçantë atë ditë, thjesht rutina e punës, dhe kanë theksuar se nuk kanë ndjeni për ngjarjen që pyeteshin në polici. Ndërkohë atë pasdite, 30 vjeçari ngeli i pajetë. Ironia e fatit ishte ngjitur që në ardhjën e tij në këtë botë, emri Shkurt, ku dhe jetoi Shkurt në këtë jetë, dhe ironia tjetër që e ndoqi, Shkurt Boçi,
kishte qenë punojës policie, i mbante uniformat blu mbi trupin e tij, por këto uniforma i morën dhe jetën. Miqtëmi, jemi rikthyer përsëri në transmetim të drejtë për drejtë në studion e emisionit Me Zemër të Hapur për dëgjuar familjarët, babain dhe djalin e xhaxhait të shkurt Boçit, i cili u ekzekutua nga strukturat policore pikërisht me datën 9 shtator të vitit 1999 në sy të 10 dëshmitarëve të cilët ju ndoqët në kronikën dhe nga arkivi marr pikërisht i televizionit News 24, kronike përgatitur nga gazetaria Audeta Duma. 13 korriku i këtij viti vetëm përpara pak ditësh, është një hap i madh për familjarët sepse është kërkuar për herë të parë, ndoshta nga organi i akuzës, vetëm pezullimi i çështjes, ku organi i akuzës her pas here teksa është rihapur kjo dosje, gjithmonë e ka mbyllur në heshtje. Megjithatë nuk janë mjaftuar dëshmitarët okular të ngjarjes, por është mjaftuar vetëm dëshmia të ish-punonjësve të policisë, të forcave speciale të Laçit të asaj kohe. Ndërkohë që është bazuar prokuroria vetëm pak ditë më parë me pezullimin e kësaj çështje, duke marrë jo vetëm dëshminë e punonjësve të policisë së forcave speciale të Laçit, por njëkohësisht prokuroria shprehet se mungon raporti se çfarë kanë bërë pikërisht të forca speciale në qendër të fshatit Fan të Mirditës, ku u ekzekutua dhe 30 vjeçari pikërisht nga kolegët e tij. Babai dhe djali i xhaxhait, ashtu siç u shpreha është me mua në këtë studio, është zoti Gjon dhe Mark Boçi. Përshëndetje, mirë se erdhët. Mirësgjithë. Ju është rihapur edhe një herë planga ditën e sotme, pash ju përjetua nga ana juaj kronika, dëshmitarët u sollën edhe një herë në vëmendjen tuaj, por që ju nuk keni kur rreshtur së luftuari të dalin e vërteta e kësaj ngjarje, të vijnë përballë bankës së të akuzuarve personat. Po asnjëherë kjo çështje nuk ka shkuar në gjykim, sepse çështja gjithmonë është mbyllur nga organi i hetimit. Edhe pse detaje dhe hetim më të thjesht thoni ju nuk ka, por ku qëndron mbrapa prokurorisë për ta mbyllur këtë çështje? Jeni vetëm një hap përpara, më thatë përpara se ty në transmetim, hera fundit data 13 korrik, ku është bërë pezullimi. Edhe kjo është diçka e mirë për ju, ju ngrosi familjar apo jo? Si e pritët të vendimin e para pak ditëve? Mund të ma thoni, zoti Gjon? Është pozitive për ju si familje? Për me prit, unë fakt e prita se jam i lodhën, do më thënë, të 17 vjetë, si s'kam lënë dyrë, do më thënë, të shtetit për pa trokit. To a marrë ke presidentat të gjithë bile, fatë të mirë si jenë gjallë të gjithë. Të e marrë, domethënë, ke presidenti, ke sekretari i ministrave, ke parlamenti, ke ministri i rendit, ke ministri i drejtësisë, ke përgjoria e përgjithshme, si edhe kam qenë në zyrat e tij të përgjorisë të përgjithshme kur ka qenë ky Sallaku. Kur e kam marrë si përgjigje, për këtë merr pak sa si merr, domethënë se me lodhën se nuk më kalzojshin. Kur e kam pa këtë grupin, si kam aguzu personin, unë si më ka vëra gjallin, e pash më në këti grupi, mu mërë pak sa mirë, dëmë thënë nga e keshja si kishim. Të është dhina, unë kam qënë në shpesh herë, prokurori, a i qëna zotë, për që të organit shtetit, dhe më thënë si ju kam shkrujt, të nëherë nuk janë marrë matë punë hishë. Më në fundë më një mrapa, tashë kohë në funit, më më përcullën me shqete grupë si kanë qanë, unë kërkoj të ashti e funit se mu më thoshin të më thënë herë mërë pa fajtësin, herë e ka vra shteti, mu më ka thënë për dhorori, unë për shtetin, koaligje shteti, koaligjin e pushkatimit, koaligjin e, po jo pushkatim pa gjyqë, me delë rrugëve dhe më thënë me vra fshatarin se e ka qenë për nevojet veta, si ka paran qenërt me shepë e këpucë, këpucaria, s'ka para me ba luft, se mu mi kanë lënë me pistoletin ku kretë me dy gëzhoje.
Kuptoj. Ato i kam sqaruar. Mirë, do flasim, zoti Gjon, pak më vonë, por ashtu siç tha edhe nipi juaj, diçka ka lëvizur nga ana e prokurorisë, sepse gjithmonë është mbyllur kjo dosje dhe vetëm pak ditë më parë ka bërë pezullimin. Në gjithë se do ishte gjendur raporti shërbimi, dua të flas pak me nipin tuaj dhe do ta kthej më një herë fjalën. Do ta kaloj më një herë fjalën me Markun. Në qoftë se do ishte gjetur ky raport shërbimi, që më sa duket ndër vite edhe mund të jetë zhdukur ose edhe mund të mos jetë mbajtur fare, ju pretendoni se prokuroria do kishte iniciativën e mirë për ta çuar deri në fund këtë dosje. Unë do të them përveç krimit të vrasjes, ka një sër krimesh tjera pas vrasjes. Të shkurtit, për mënyrën se si kanë vepruar për ta manipuluar ngjarjen. Kjo gjë ndodhi edhe me pezullimin e vendimit, të dhimbjeve. Çfarë ndodh? Çdo ditë që kanë vrarë, e kanë marrë si një kishin vrarë një kafshë tjetër, e kanë hedhë makinë, e kanë përcjellë për të spitali. Fakte që i thot edhe doktori se mënyra se si e kanë lënë aty. Janë paraqitur në prokurori dhe në të vërtetë se kush ka qenë shkurti, unë kam marrë vesh reagimin e atyre që grupit që kanë qenë vendin e ngjarjes, sepse kanë dhënë dorëheqjen çat ditë gjysma grupit. Dhe komandanti i grupit bashkë me ato që ka shkuar aty ka qenë me gjysmën e grupit që është paraqitur në prokurori. Marka, për ju si familjar, ka qenë qëllimshme apo ngatrim objektivi? Unë nuk them, nuk mund të them se ka qenë e qëllimshme, ose nga të rrim objektivi. Them se ka qenë një vrasje e rastit, ka qenë një dorë kriminale në radhë dhe policisë shtetit, si që mund ndodhi, rëndon. Por, krimi është bërë pas vrasjes. Krimi më i madhë është bërë pas vrasjes. 17 vite gjëgja jim pas prive krimi më i madhë është bërë pas vrasjes, sepse është mbuluar e vërteta e kësa ngjarje, thoni ju. Po, është filluar me një pistolet që kanë pas me vetë ata, për të atlanë këti se ka kundërshtu forcët e policisë, në kod që aty kanë qenë prezent shumë banor në qendër të fanit. Mirë, do flasim për gjitha këto dëshmi, do t'a japim një herë fjalën dhe do t'na lojë ngjarja sa të prezantoj edhe panelin e profesionistëve. Dhe ai është zoti Ndue Pietra, avokat, përshëndetje, mirë se erdhe drejt për së drejti në këtë studio. Është një ngjarje që besoj se ka kaluar jo pa vëmendjen tuaj, është një ngjarje që besoj ti e ke dëgjuar, flitet her pas here për këtë ngjarje. Do flasim pse është bërë pezullimi i hetimit, sepse ka munguar raporti i shërbimit. Prokuroria kësaj radhe është mjaftuar vetëm nuk ka marrë përbazë dëshmitarët, edhe pse janë 10 në numër, kanë qenë rreth 40-50 veta në qendër të fanit atë ditë dhe kanë qenë dëshmitar, por ka marrë pikërisht vetëm përbazë dëshminë e punonjësve të policisë, të forcave speciale të Laçit të asaj kohe. Tash, në fakt, këtë çështje janë shumë e vjetër, por për familjarët është gjithmonë në here, sepse është sa herë që zbardhin dita dhe të erët nata, i mungon diçka sa i familje. I mungon më tepër, sepse vetë zonat që janë zona prej veriut, e vuajnë shumë, pra këtë që shërbimin e funit dhe amanetin e funit. Amaneti i funit është me gjithë, zotëri, ku i kam bërë, ku shumë ka vrak, me ke kam punë. Dhe kjo ka kënë gjithmonë heshtje dherëm sëtë. Përveç që drejtës ligjore hymë dhe drejta zakonore, thonë ju. Në të se zbana jo. Tani, me vjen pak si që di, sepse vetë edhe, sidomos në ato zona, pa thuj se gjithë e dinë se kush e ka kryu veprën penale. Nuk mund thonë asni që jë nuk ka nëllë. E kanë ditë që në momentin që ka nëllë, që filani me automatike ka gjujtë dhe shishtë rezultën në gjitha deklaratat. Pse ka heshtje nga organi jetimit dhe madje është krim tjetër, thonë familjarët? Tani, kjo ka arë gjithmonë nga... Mulimi të vërtetës është një krim tjetër. Mulimi të vërtetës dhe është diska që diqme që një person që kryë një vepër penale në mes të ditës, në mes të një venit, që fshihet nga prokuroria, policia e me rallë gjithë dhe heshtin pra deri të prokuroria përgjithshme, deri të qeveria, sepse e din gjithë se cilit nuk i takon që të shprehet, sepse i takon vetëm prokurori që ka fillu qeshtin për momentin dhe është kryesori për këtë. Nuk e di në rrjedhën e viteve ka patur në një levizje shkarkim nga prokurora, heqje prokurorësh për këtë çështje. Do të dëgjojmë më hapa sa. Megjithatë, ky është hapi më i madh që ka bërë prokuroria ton familjare, që ka bërë pezullimin e hetimeve, vetëm për shkak që nuk është gjetur raporti shërbimit. Po sot duhet të garantohet gjithë shqiptarët se me ligjin e ri që hyn me datën 1 gusht, me kodin e procedurës penale, edhe viktima ka avokatin, ka mbrojtësin e vetë dhe do të jeti pranishëm çdo herë. Ju keni kërkuar vazhdimisht, ju dhe kolegët tuaj, të paktën në studion e emisionit Me Zemër të Hapur për kaq vitesh. Katerina Mullalli, psikologe, përshëndetje, mirë se erdhe Katerina. Shikoj babain në një moshë të thyer, djalin e xhaxhait të prekur sikur të ishte momenti i parë i vrasjes së djalit të tyre. Vetëm fakti që
personat të cilët kanë ekzekutuar të afërmin e tyre nuk janë në bankën e të akuzuarve, kjo gjë i bën dhe i trondit dhe vazhdimisht ato janë aktiv në media. Çfarë do thotë për një familje kur e gjithë zona e di, por organet heshtin përballë ekzekutorit dorës vrasë të djalit të tyre? Pikërisht, përveç se dhimbjes humbjes të birit, këtu kemi dhe është vrarë djali i zotit Boçi, por është vrarë dhe e drejta në këtë rast, sepse kemi shumë dëshmi, është një rast shumë i veçantë, kemi dëshmi pa fund, kemi një të vërtetë e cila po fshihet. Nëpërmjet kësaj të vërtetë ku babai kërkon të nxjerrë në pa, është një farë ngushëllimi për dhimbjen, për tragjedinë që ka ndodhur, deri diku kërkon të vërtetë të drejtën në vend dhe mbas e gjen pak qetësi familja në këtë mënyrë, mendon se i biri mund të ndihet i qetë atje ku ndodhet. Mendoj gjithsesi janë disa raste shumë të rënda. Kur dikush humb fëmijën, është tragjedia më e madhe, është një dhimbje e cila nuk është kaluar dhe unë e pash në sytë e Zotit Boçi. Nuk është një ekzekutimi si në rastin konkret. Pikërisht, fakti që ajo nuk është zbardhur akoma, fakti që ne kemi të vërtetën, por e vërteta fshihet, kjo është një dhimbje akoma dhe më e madhe. Dhe prandaj dhe përjetohet akoma dhe sot në të njëjtën mënyrë dhe në me të njëjtën dhimbje. Mirë, faleminderit Katerin për këtë fillim të emisionit për të kaluar tek Marku. Marku ka qenë ora rreth 14. Rreth 14 pas dreke. Forcat e policisë në rrëre shpet laq, kjo vërtetot me dokumentat, korespondencat me institucionet e shtetit, prokurori përgjigjeshme, ministri e mërënshme, e tjera, që pranojnë se kanë qenë ato forca. Kanë qenë në mbështetje të forcave të mirëditës për një ngjarje që s'kishte lidhje me Shkurtin, për një ngjarje ndodhur shumë më herët në Bjeshkë dhe në Fanit. Dhe për të kriju klimin e përshtatshme për të kaluar ato forca sepse kishin të ndaluar në fugon, kanë paraprinjë aty fugoni dhe për të pastruar zonën dhe për të krer zonën sikur e përdorin të kontroll për varg për gjëra të tjera. Shkurti është ndodhur aty për arsye se ka pas kpus për të qepur. Po Shkurti ka qenë një figurë e tillë që është vlerësuar edhe nga shteti se për punë ditë shprit të rifillonte në strukturat e policisë shtetit. Në basë largimi për arsye ekonomike që pashku në Greqi. Po, prej sa kohë ishte shkëputur Shkurti nga policia? Shkurti ka qenë shkëput nga policia. 1992 ka punu me në rëhyrën e shpejt në Mamurës. Pas të... A, 1992. Po, pas të e shkëput 1992 ka shku në Greqi për Greqi për arsye ekonomike. Shtë këty, në basë të rikëthimit, ka kërku prapë për të përshit. Punë 7 jetë kështë që ishte shkëput nga strukturët e policisë, po kështë një 2 mujë. Që ishte këthyër dhe prisat fillon të nga momentin moment. Punë 2-3 ditë për para, erdi të kunë në lëqë, të unë jetë në lëqë, erdi të kunë në lëqë edhe kërkon të një shpi për kushtë më të mire për familjartë. E ti që të kryon të një mundësi më të mire të jese, për arsye spitalore dhe shkullore atje në fanë që të sposton të në diku këto afer qenërës nga lëqë ose lëqë. Edhe s'ma shbesu, lëmi kur e mura vesh se kanë vranë nuk ma shbesu, sepse 2-3 ditë e pata për para. Qëpa ndodhi në qëndër të fanët? Në qëndër të fanët ndodhi kjo që e thirri aje dhe Shkurti duke qenë një person si Kristali, që nuk nga s'mon dhe njëri e dhe se bante me përsh njëri e thirri kjo polici, që Gjegjaj e ka përmend aty, se ka për një kalzim, avokati mund t'i shikoj e të letrë që është bërë kalzimi para një viti në përgori. E ka njërë si ish kolegë, për pëse e ka thirur Shkurtin? Tani, e ka thirë për kontrol, bashkë për të qunat tjerë që ishë njën të shmitar që kanë qenë kra për kra më të, e ka thirë për kontrol. Dhe kur e ka godit në shpull, aja është paracit, sepse e din të regullet e paracitjes para polizit për kontrol, kur është paracit me durët gjusëm lartë. Aje ka fillë dhe i karam shpull, sepse zvjen shpet, gjasme me shkumi paracit në njërë trufesh me ti. Ndërkohë i ka kontrolu këta dyqunat edhe i kanë vendosë në fugon, i kanë fut në fugon, sepse i ka fut në fugon nuk e di, se kjo i ka qenë afrë fugon në policisë. Aty në letra është të cilësuar edhe targa a fugonit, pëse bëjnë të Ministria Mërënshme si kur se dinë, se kur shka qenë, se kur ka qenë forësat e huja policore, jo forësat shqiptare, sa jemi në. Edhe, kër i karam shpull, dhe instiktivisht, i është këndër përgjishë sepse pëmbjen, kjo është logika, punë sekondash, i është këndër përgjishë, ati i karam i grushti edhe kjo është spostu, më ram tokë, kjo ndërkoja ka matë më vrapë. Pak edhe nga zori se unë e kam njofë shumë mirë. Pak edhe nga zori se aty do kishtë kolegë të vetë edhe shokë të vetë edhe nuk do në të konfliktuaj me ta. Ja ka mbath ka gjithë rrugën më të shkurt me ka këthy për të shpia me ikë me vrapë. Ndërkohë, kjo është ngridhur kjo që ka qenë aty. E ka ndjek me automatik në dorë. Si pas dëshmitarë dikur shtot që ka thënë kriminelli, komandanti ka thënë qëllonje.
aty kanë qenë shpërndarë, ka pasur edhe njerëz shqiptarë të Amerikës, dikur një pozicion që na kanë thënë më vonë, kanë thënë që ka deklaruar aty, po tjetë në Amerikë ky njeri dënohet për këtë vrasje. Po. Ja, ku jemi mas 17 vjeç, as kush s'ka dalë para drejtësisë. Tani ç'ndodhi? Kush ekzekutuar? Sa metra larg vendit ku janë grindur me njëri tjetrin? 100 metra error ose po themin rrugë toksore 150 metra. 150 metra larg vendit. Mu më shpreh doktori i qendrës së fonit, i spitalit, që ka qenë ka pas para 30 metrash, 30 metra para vetes, në momentin kur është ekzekutuar, që po ecën me vrap, sepse spitali i fonit ishte në pozicionin tjetër, andaj ka nga është vrashkurti. Po. Edhe po vinte nga spitali për të në qendër, për të dalë te. Në momentin që ka dalë kështu, ka pak ta që ikte me vrap, por ndërkohë, edhe kur ka rënë nga plumat, goditet pas shpinit që ka marrë. E thamë që e kanë cilën në spitalin e Rëshenit, po. Janë kanë gjetë mënyrët si ta manipulojnë vrasjen gjatë rrugës. Po, nga vendi i ngjarjes drejt spitalit të Rëshenit, kush e ka dërguar? Vetë fugoni këta që vranë. Vetë fugoni policisë ka bërë transportimin. Janë tërheqë mënyrë trufeshme në momentin që kanë bërë vrasjen, janë tërheqë mënyrë trufeshme dhe kanë ikë mënyrë trufeshme i kanë lënë ato. Prokurorin e qeshtjes edhe kush ka qenë mbrapa, i kanë lënë. Pra personat që ishin brenda fugonit policisë të gjithë janë shpërndarë. Këto që ishin të FNSH-s laçit janë grumbulluar menjëherë siç ishin, edhe kanë marrë viktimën. Edhe kanë hedhë fugon kështu, e kanë hedhë në bagajin e fugonit. Po. Edhe kanë ikë me kulmin e shpisisë. Çfarë flitet? Vdekja ka qenë më njërëshme në vëndin ku ekzekutua? Vdekja ka qenë me diploma në zemër, kam pyetur doktorin të zëf për dukën, këtë doktorin në Rëshenit. Pra, personi i cili ka gjumuar, që thoni ju me automatikë, e ka ditur shumë mirë që po e qëllonte në zemër, apo jo? Po, se mund të bënte edhe në neutralizimin e personit, në qofse me të vërtetë të shkurti ishte, po qëllonte në pjesën e poshtme të gjymtyrve dhe... Dikush thotë që ka gjujtë edhe dikush me snajper këtej, përveç ati që ka dikush. Dikush, po, gjithë janë në... Por doktori deklaron ai që ka qenë ti pa mësy, ky që ka qenë tani mas shpine, ka qenë të ngjujt me bërëshëri. Dy nga këta pluma kanë kapë në zemër, një ka kapë në krava e majtë. Po. Doktore vërtetojmë të doktori Rëshenit. Por që ekspertizën e kolegjore e kanë bërë doktorët e tyre të ministrisë mbrëmshme, tyre që kanë sajohë gjithë manipulimin. Pse duhet të manipulohet ngjarja, Mark? Duhet manipulohet ngjarja sepse kjo është një ngjarje shumë e rëndë. Për të shmangur nga përgjegjësia, duke bazuar një ligj që kanë pas ato, sikur e kanë nxjerrë Këshilli i Ministrave. Një ligj që bën kundërshtim të hapur me Kushtetutën e Republikës së Shqipërisë, kundërshtim të hapur me Konventën Evropiane të Republikës, të Bashkimit Evropian. Vend cilin aderojmë të shkojmë. Kanë një ligj të mërëndshëm këto që autorësia ose identiteti i forcave speciale ose i ndërhyrjes shpejt në kuadrin e forcave speciale mbahet sekret për ndërhyrjet, por kjo s'ka lidhje me vrasjen. Kjo ka për rastet e operacionale kur kanë bënë me një individ që është objekt i këtyre. Po. Ky s'ka qenë objektiv i policisë. Ky ka qenë një pasojë e rastit. Forca speciale bazuar në këtë ligj që ju thoni zakonisht shkojnë të maskuar. Personat kanë qenë të maskuar apo jo? Personi që ka qenë shkurtit nuk ka qenë i maskuar. Nuk ka qenë i maskuar. Personat brenda? Njerëzit që kanë hyrë për bilardo, për kështu kanë vënë maskat. Personi që ka thirrë te dhe që mendohet, akuzohet nga rrëgje, nuk ka qenë me maskë. Ato qona që kanë qenë dëshmitar okular, që kanë qenë prezent aty, po ta shikojnë e njohin, edhe sot, mas kaq vitësh, po ta shikojnë e njohin. Edhe për këtë më vjen shumë keq, por sepse prokuroria jonë nuk është në këtë nivel që mos zbuloj autorin e kësaj vrasje. Sepse nuk ka raport policor edhe ushtarak që të bëhet një shërbim policor e ushtarak që të bëhet pa një raport shërbimi. Pra ky raport shërbimi ndoshta është ngërë që i gjithë situatës, por hetimit në dëshmitar ka pafund thonë. Raporti shërbimit të tyre ka ekzistuar, por është eliminuar. Do flasim për ekspertizën mjeko-ligjore që nuk është bërë pikërisht nga mjekët e vendit ku është ekzekutuar dhe ku ka shkuar fillimisht trupi pikërisht nga forcat e policisë. Do flasim vetëm pas pak sepse jemi të detyruar të dalim në një hapësirë të shkurtër publicitare dhe rikthehemi menjëherë në studio. Okay. Miqtë mi, jemi rikthyer përsëri në transmetim të Drejtë për Drejtë, ashtu siç po na ndiqni edhe nga plani i madh i regjisë, ka një bashkëbisedim midis të ftuarve dhe avokatit zotit Ndue Pietra, e cila e ka cilësuar pikërisht në këtë moment të parë të rrëfimit të familjarëve të Shkurt Boçit, i vrarë me 9 shtator të vitit 1999, një vrasje emocionale në bazë të dhënave të para që familjarët kanë treguar në pjesën e parë të këtij emisioni. Zoti Mark, vrasje emocionale, thot avokati
midis një ishpunonjësi të policisë dhe FNSH-s së Laçit, personi që i është drejtuar po i bënte kontrollin për shkak të një ngjarje paralel që nuk ka lidhje fare me vrasjen e familjarit tuaj. Megjithatë, shkurtin, ndoshta emocional, nuk ish përgjigjur ashtu siç duhet, ndoshta ngadal, ndoshta nuk ish prezantuar fare që është një ish koleg, sepse ndoshta edhe mund ndihmonte kolegët e tij për gjetjen e autorëve të ngjarjes tjetër paralel që po ndodhte. Megjithatë, ajo që më ka bërë përshtypje gjatë hapësirës publicitare ka qenë rrëfimi i xhaxhait tuaj, i babait të shkurtit, ku thotë që mjafton që prokuroria të zbardhë të vërtetën e kësaj ngjarje. Qoftë edhe djali im, fajtori i gjithë kësaj ngjarje, do ta kisha pranuar. Por duke i lënë që as ekzekutori dhe as viktima nuk dihet se kush ka qenë fajtori i vërtetë i kësaj ngjarje dhe vazhdimisht mbyllet këtë dosje, mua më bën dhe më lëndon shumë. Është e vërtetë apo jo? Këtë më that gjatë hapësirës publicitare. Do t'i bazoheni dhe do t'i mbajni deri në fund kësaj mark? Ju doni të zbardhet e vërteta. E vërteta që jam bashkuar gjëgjetim në lidhje me këtë ngjarje. Ka qenë sepse unë kam parë se ç'po vuan ky njerëj për vdekjen e djalit tij pas dyrëve të prokurorisë të policisë, dyrëve të shtetit tonë. Ju deklaronin që jeni pala dëmtuar, do ta pranonit nëse prokuroria do shpallte fajtor pikërisht shkurtin. Do ta pranonit këtë fakt. Te ka kërkuar dhe gjaja im ka thënë, unë duni proces gjyqësor. Po të jenë të sigurojnë provat gjyqësor që djali i tij ka qenë i fajshëm, ky do pranonte vendimin e gjykatës që djali i tij ka qenë i fajshëm. Që ka qenë i fajshëm për vdekjen e tij. Por e keqja më e madhe është kjo, që kjo gjë nuk mbyllet, nuk shkon në një proces gjyqësor dhe ky edhe familja e tij akoma vujnë sot mas 18 vitesh kalvarin e vdekjes së djalit. Sa herë është hapur dhe është mbyllur nga prokuroria? Se ka qenë mbyllje e dosjes. Po ta përkthejnë kohë, unë e di shumë mirë sa kohë ka humbur ky njerëz mbas dyrëve të shtetit, prokurorisë dhe policisë shtetit. Nga 17-18 vjet 5-6 janë pa frikë që i ka bërë pas dere të policisë edhe të prokurorisë. Kjo është shumë e rëndë. Ta kenë për turp të gjithë ata që nuk, edhe nuk e kanë përfill, nuk e kanë pranu, ta një gjënjë të paktën. Mirë që se kanë gjërë, se kanë që para drejtësisë për të zbarë të vërtetën e vrasjes djalit. Por që e kanë pas guximin që e kanë lënë edhe mas dere të prit në shi, në borë, në vapë. Këto për mu janë kriminel. Dëgjo, dua të ndaloj pak në etiketimin që bëri avokati në bazë të dëshmisë që mori në këtë studio nga ana juaj. Vrasje emocionale, do ta pranoni ti që mund të jetë motivacioni i tillë? Një vrasje emocionale? Ne do pranojmë vendimin e gjykatës, çdo lloji të ishte vetëm të bëhet një proces gjyqësor. Që ky xhaxha im të marrë një vendim gjykatës, ta marrë në dorë. Edhe dalje e vërteta vrasës së djalit. Ju dhëm shumë sepse prokuroria vazhdimisht mbyll dosjen. Kjo është. Me çfarë arsyetimi është? Kjo është jo vetëm vrasja, pas vrasjes është përbuzje mos përfillje. E qytetarët të tjerë sepse s'ka para se ne kemi ngjuar dhënë për dyrtë të shtetit, institucioneve që po të kesh para e gjen. Ne kemi gjetur pas dhum. Unë kam qenë që i kam thënë gjë gjatim. Duro mos dëgjohet çka thon në kafe njerëzit, çka thon rrugëve njerëzit. Sepse njerëzit edhe mund të fusin sherr. Unë ja kam thënë qëllimisht, jo se nuk ka pas këtë drejtë për atë që më ka thënë. Po ja kam thënë që mos morë në veprim gabuar, që të zgjidhë vetë gjërat. Mark, nuk merrem parasysh të dalë pak te dosja, të lutem. Unë kërkoj vazhdimisht që ky ta kërkojë zgjidhjen. Po e kërkon pra. Edhe vërtetën vetëm përmes ligjit. Nëpërmes drejtësisë shqiptare. Jo, përmes shtetit, jo rrugëve, jo me jo me të drejtën zakonore, jo me vetësi, dakord jam. Ju përcjellni një mesazh shumë të mirë dhe sot. Kjo fatkeqësi. Këta burra që e kanë sistemin e drejtësisë sot në dorë edhe drejtojnë shtetin shqiptar, ja marrin të keqen zakonit. E kanunit sepse ai zakon e kanunit do ta kishte zgjidhur me kohë. Ata çunat që kanë qenë atje në ngjarje që kanë bërë vrasjen në anverior. Po. E dinë edhe zakonin. E kam diskutuar me xhaxhin, më ka thënë po të ishin burra, e kam thënë sen se po të ishin ata do të ishin paraqit, na ndodhi kjo fatkeqësi ishte aksidentale. Po. Çdo na thush. Do të kërkojmë ndjes shumë, ti vërtet humbe djalin, por ne jemi ata që bëm të gabim, më nda kishtë ndodhë. Mirë, dalim tek detajet e tjera, të përfitojmë nga minuta, zhi dhe nga dëshmitarët të cilë do bëm pjesë të emisioni. Ata të zotrit e prokurorisë nuk janë gjithë të zot të marrin një vendim, ose munduhen të anashkallojnë, sepse thonë... Po pse pra, kush është motivi? Motivi është se prokuroria duhet të fshej vrasin e vërtet. Po anashkallojmë, sikur e kemi kalu 17 vjetë, 18 vjetë, gjaj merë vesht nga juridikcioni shqiptarës, merë vesht. Nuk e dinë ata se gjaj di edhe Strasburgun, të drejtojt gjikas drejtave njeri Strasburgut, e gjithë. Por, do ishte në nderë një shteti shqiptarë,
Për këtë e kërkoj edhe do t'i... Mirë, duhet të flasë pak për ekspertizën mjekologjore të dalin në prova dhe fakte ditën e sotme në këtë studio, nga është qëlluar, si është qëlluar, qëfar flasin mjekët ekspert në lidhje me trupin dhe me kufomën në ato momente, si është ekzekutuar aji, po ju thatë që dëshmitar okular, thatë pak më përpara, ka qënë një person, një doktor që e ka parë të gjithë skenën. Dhe në Mosgaboj është zoti Zef Përduka. Në duhet prejnë është mjeku i fanit e që ka qenë në distancën 50 metra kër është vra, 30-50 metra. Ky është dëshmitari, në duhet prejnë nga? Po, që ka parë në gjarjen. Ndërsa, zoti Zef është doktori Spitalit Rëshenit? Zef Përduka është doktori Spitalit Rëshenit që e kanë qua, kanë dërzu këta. E ka dërzuar policia. E ka marrë nga shkallët e spitalit dhe e ka fut mërena pastaj që e ka qënë mërë. Mirë, doktor Zefin e kemi në transmitim të drejt për drejt, për shëndetje doktor. Pak qasë të më përpara keni qënë me pacientët tuaj, gjithët pak kote jeni drejt përse drejti në studion e emisionet tonë. Do donim të riktheshim edhe njerë memorjes tuaj të datës 9 shtator të vitit 1999. Në spitalin tuaj të Rëshenit, mbrim forcat e policisë të bashku me trupin e 30 vjeqarit Shkurt Boqi. Mund të nga thoni qëfar mba një mund nga jo ditë? Unë maj me në ditë se ka ardhim e një makine forcat në rrënë shpet, janë hapë në formacion luftimi e të policët, kanë zbrit kufomen nga bagajë i makines, e kanë shu për balë spitalit, e kemi marrë, e kemi fut marrë, dhe nga kanë dara si loj shpjegimi, si loj gjeje tjetër, vetëm se e kemi marrë atë, ne duke kujtur se është gjallë, e kemi fut në krevat, edhe kur e kemi pasë është i vdekur. Po, ndërkohë, zoti Zefi, më bani mend që Shkurti ka ardhur i vdekur të kjo? Po, po, ka ardhur i vdekur. Dhe ka dalë nga bagajë i makines së policisë, thoni ju. Policia e dorëzoj të kju dhe më pasiku, apo në dëmi... Policia e dorëzoj, pa në adhanë identitet të personit, pa në adhanë asë dojë shpjegimi, betëm se u hape informacion luftimi në kujtu më sështë, sa tere nga për nënda ka qëna për nënda shtasë, nga vëtërë, se ka qënë si situatë që... Ka qënë situatë që shtimë, po. Edhe me e futëm të smurën, e futëm të atë viktimin e futëm në grevat, e shikuam... Ishte i vdekur, kishte 3 pluma, nësa majmenu në të kohë, dhe më thëmë 3 pluma në shpinë në me majtë. Pluma të një armët madhe, sniper, dhe më thëmë. Po. Edhe unë e kam njoftë të viktimin, e kam njoftë nga dokumentat që kishtim përgjepa, se unë jam nga një të lagjëm atë me viktimin. Do doja të dija, doktor Zefi, ju e keni dhënë dëshmin tuaj, diku mënyrën se si kam mbritur kufoma në spitalin e Rëshenit? Jo, jo, në shkëm dhe në dëshmi, unë absolutisht nuk e shte me gazetar, jo, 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 jo. A të shkëm dhe qëmë që këtë dëshmi që dhatë edhe në ekranin e televizionit News 24 të shkonit, në qofë se do të kërkon të organi jetimit? Pa tjetër, një dhe gjatë. Më thatë pak më përpara që kishte vetëm 3 plumba në shpinë. Po. Dhe identifikoni mjetin me cilin është qëlluar me sniper, pse? Ku e bëni dalimin? E për dalimin për arsysë ato ishim plumat të ishpus, ishim plumat e një armet madhe, më kuptojnë të jo, një armet vogël kobure, si thonë. Të kuptoj, por mund të ishte automatikit thjesht, jo sniper? Po, pa tjetër mund të ishte automatikit thjesht, mund të ishte sniper, të ashtë të dyja një lojrë ato. Nuk ka në të shimë nga njëra tjetër, të armet madhe është të e. Qfar bëtë me viktimën si janë lajmruar familjarët nga ana i spitalit tuaj, procedurat të cilat duhet të ndishtë? Me viktimën pastaj lajmruar familjarët, për është se ka dhe njësë të në rëshenaj të mundë, dhe lajmruar familjarët e morën, që të mund të shimë? Nuk i mba një mund të tajtë të tjera. Situatë tragike, po, ka të shi atere Atër, nuk e dirë, në panelin e profesionistëve gjithmonë ka një avokat dhe një psikolog, por avokati zotin duhet Pietra ke doktorit për të thënë, është doktori që ka pritur kufomën, ka qënë i vdekur, thot me tre... A u majtë në një akt ekspertimin dhe kjo akt ju vunë dispozicion në dokuja, apo vetëm thjesht ngeli në sërti? Atër nuk e dirë, për në ardhut me aftë dokumentat, për arsysë se ajo koga qënë qëtë, nuk e dirë fort një, nuk mund përqishim sakë për këtë punë, për këtë pjesë. Besoj se do jetë mbajtur një akt i tillë, apo jo? Nuk e të një tiqet po, pa tjetër se do t'i majhë mund. Pa tjetër, pa tjetër. Keni qënë mjeku, zoti Zef, keni qënë vetëm, apo keni pasur edhe dëshmitarë të tjerë, kolektua, infermierë? Ju më kemë pasur dëshmitarë të tjerë, po duhet më hapë letra të kush ka qënë dëshmitarë të tjerë. Kuftar. Dëshmitarë nuk jemi atë ma ty. Kje 3-4 veta. Oke, zoti Zef, falemderit edhe njerë se ju shkëputum nga puna ju e përdiqme. Falemderit për të dëshmi. Falemderit. E vërteta është se këtë doktor është anashkaluar nga policia. është anashkaluar. është anashkaluar për
Qëllimisht, qëllimisht. Qëllimisht është anashkaluar. Kanë marrë mjekun e që kanë mjek të vetë të Ministrisë Mbrojtshme, ose është. E keqja si që thash mes këshieve është se dy shmitarët okular janë thirrë disa herë. Martin Ndoj. Petri Çyti ka qenë largu jo shtetit. Dhe është kërcënuar, është munduar që të manipulohet nga oficerët e policisë gjyqësore që të thotë që ne kemi qenë në vend tjetër. Kemi qenë duke bënë një diçka tjetër të paligjshme. Kemi qenë te, kemi qenë ne. Por ai nuk asnjëherë s'e ka ndryshuar. Prap tjetër që edhe për avokatin. Çfarë është bën nga këta? Sa herë ka qenë një person i ndërgjeshëm për të shkuar në fund të kësaj, qoftë i SHKB-s, SHÇBA që e kanë bërë tani. E kanë lëviz nga puna më një herë. Kim pas rast që për të marrë dëshmitë e këtyre dëshmitarëve. Po. Pas kronikës gazetarit Spartakull. Më një herë a ditë që do merrte dëshmitë e këtyre njerëzve, është larguar nga puna. Gjasma me justifikimin se ka kërku vetë largimin. Unë e falenderoj shumë, me emrin sim të përmend, ai e di se kush është. Mirë, më duhet të marrim tjetër dëshmi, të lutem, zoti Mark. Nëse ka marrë seriozisht për ta për të shkuar në fund se ngjarje. Më një herë e kanë larguar. Pra, gjithmonë sa herë i shkohet kësaj ngjarje shumë afër, gjithmonë ka persona të cilët larguhen nga puna, një pyetje që ta bëri drejt për së drejti edhe avokati. Ka qenë një dorë fuqishme gjithmonë për ta mbyllur, për ta pezulluar, për të bërë gjithçka çdo lloj forme. Mënyrën se si është ekzekutuar pikërisht Shkurt Boçi, ka qenë pikërisht doktori në qendrën spitalore të Fanit, shumë pranë vendit të ngjarjes, ai është zoti Ndue Prenga, të cilin e kemi drejt për së drejti në studio. Përshëndetje zoti Prenga. Zoti Prenga, përshëndetje. Alo. Jemi drejt për së drejti në studio, zoti Prenga, do doja të riktheshem edhe njërë ngjarjes 9 shtatorit të vitit 1999. Ju keni qenë shumë pranë ekzekutimit të 30 vjeçarit Shkurt Boçi. Mund të na thoni ndonjë detaj në lidhje të çfarë keni parë ju atë ditë? Atëherë, po. E kam zotin Prenga, po jo? Po, po. Po? Po, zoti Prenga, po, dëgjojmë dëshminë tuaj, po. Alo, të shti përsa maj menun, do t'ju tregoj. Të gjithë në gjarjen që ka ndodhë atë ditë, sepse kam qenë prezent që nga fillimi e deri në morgë. Po. Zotin Ndue, ju lutem, mund të ulni zërin e televizorit, mos më ndiqni nëpërmjet ekranit, më ndiqni vetëm nëpërmjet lidhjes telefonike. Se më krijon shumë hapësira minutash në këtë transmetim që shumë e rëndësishme dëshmia juaj. Nga momenti i parë thoni ju deri në morgë. Mund të na thoni pak çfarë ka ndodhur atë ditë? Puna ka qenë kështu. Nuk e kam parasysh orën, por ka qenë rreth drekës. Edhe kemi shkuar në qenën e Fanit, tek pushtar. Po. Faktikisht e Shkurti, atë ditë, ishte shku të këpustari, sepse ne pishna kafe shdo ditë gati me te, edhe do të të regullot të këpucët. Po. Këpustari i dha një palë këpust të tjera, të këshia, të prishme, ta për kohën që kishte për të regullot këpust të veta. Në këtë moment ashtë futë, ka ardhë grupi i policisë mirë ditës, i polistrat, me një makinë i veko të fugon policie, i mbështetur nga forësat e ndërhyrës shpetë të laqit. Për momentin, ata kanë bënë një thirrje të jashtëzakonshme që ishte e pazakon, edhe gjithë qonat e rrisë aty ka qenë edhe i bilardu, në përcilet kisha vlajnë temun, edhe i kam bërë një thirrje të veçantë. I kam thënë vllajt tim, Zhevalin, mos lëviz vend durt brapa zbatorëve dhe policisë të vran. Po. Në këtë moment Shkurti ka qenë i mbështetur, ulur pranë ish këshillit bashkuar pranë murit, ish këshillit bashkuar të Fanit. Po. Në vitet nuk më kujtohet, po ka mundësi që nga vitet 98. Po. 98-99, nuk e kam parasysh vitin mirë. Po banë një periudhë kohë gjatë. Jam kontrolu gjithë njerëzit, marë, ku kanë qenë njerëzit
jashtë menen për lokalen, bilardon, në klube, gjithë janë kontrolur, gjithë një nga një, që nga kam të dhe të fjetë e flokur. Shkurti ka qenë i ullur. Ka shku një oficer policie, me orë në ndorë, edhe i ka thënë, se nuk shoj, edhe i ka rami i gështë. Pa prit, pa kujtu. Në këtë moment janë përlesh, kanë bëjë farë përleshje të momentale. Edhe shkurti ka hikë. Në këtë moment unë kam hikë, jam njësë drejt spitalit. Kam shku të spitalit, pa shku të spitalit. Në burë të spitalit, kam njësë 7 automatiku. Shkurti ishte duke hikë. Ata kanë njëkë prapa 2 oficerë policie. Njëni ka qenë i maskum, në pask, tjeti ka qenë i pa mask. Përfundimisht, njëri nga oficerët e policisë ka shti në ajër, e kam pa me sytë e mi, me breshi automatikën në ajër, edhe duke i thënë shkurtin, lalë se do të qëllojmë, lalë se do të qëllojmë. Kjo oficerit tjetër, a shtu në dy gjujnë, edhe ka shti me automatikë 4 herë, një nga një. Në këtë moment, unë s'kam pa gjatë tjetër, edhe kam pa shkurtin për që ashti në njeri, a shtë edhe një i metrë gjysë si për tokë, edhe ka rënë në vitë më venit. Aty në atë moment është afru fugoni policisë me marsh indjetra, kanë hatë dyrët e pasme të makines, edhe e kanë marrë e kanë hedhë në bagajin e makines, edhe në shtuk makina. Kuptem. Pasaj, më vonë ka arë foristrata policisë me oficer, me policët e mirëditës, me oficerin e krimeve Gjon Gjopali. Po. Edhe më ka pyetur mu që ka ndohë, thash ka ndra një njëri, thash ka ndra shkurt boqin. Si mërë thash ka ndra, po. E ka ndra, thash edhe e ka ndra me vete, thash. Nuk e di, anë zhava, është dekur dhe se gjujtë ka ndra. Ne kemi shku në vendin ku ashtë vra, e kemi pa zhakun të rrëllu në të derdhë, ishte mu vendin të të me zhak, edhe kemi marrë ambulancën, pare se po marrëm ambulancën ne, kemi pa thurën e policisë e ka ndzirë, 4 dyrët e makinës kanë zërë automatikë të edhe kanë shti adho, kanë thujë dhe pjegullet e lokale për atërë. Kjo ka qënë problemi. Jemi në gjithu mbrapa me makinë tonë të ambulancë në spitalit. Kemi shku atyre në morgu në spitalin e Rëshenit. Spitalin e Rëshenit ka qënë i rrethu me forta policie, me mitrolozë dhe në katit e Sipër në Taras, dhe po dhe ka qënë vu një 12 kësaqë. Sepse kishën kujtu se ne do të shkuj me forcat shumëta dhe atërë kanë qënë në armë të rrugave. Kuptem. Kimi shku, nuk nga galan kush mua frukë e spitali. Në këtë moment kam taku një oficer policie që quët Gjers Përgega, Mosgaboj, ishte polis atërë, duke në atë kontakti që një eshe me tamë, ka thonë doktor, futu mrena, ta është i vdekur, futu sa është në mërkë. Pa. Kam shku në mërkë, e kam pa shkurtin në tavullin të morgut të vdekur. E këshin zhveks, ashtu si që e parin në procedurat e morgut, e këshin zhveks edhe kam pa 2 plan me daljen nga gjoksi. Dhe me thënë, shkurti ishte vra me plumë nga pas, nga shpina. Pa. Edhe përfundimisht, kam dalj, e kam konfirmu vetë me privatisht, a ishte i vdekur, nuk baj fjallë që ishte kiste jetë, edhe i kam po dhe i flagë në njerën krak, Mosgabor në shakën e majt Mosgabor. Por të nuk e ti njerë, se së kam kohat të dhe. Për fundinisht kemi iku, edhe kemi këtë i kemi atonë. Kjo të nxaja, kja është pik e presje, mirë, ju ishe i qarë, zotin duhe. Po, të duja të bëja një pyetje. Kjo dëshmi e juaj e që dhatë sot drejtë përse drejti në studion tonë, është dhënë edhe në prokurorin në organin e hetimit? Jo, mu nuk më ka thirë kushtë në prokurorin. As ti nuk e thirur as njerë. Edhe pse ke qënë dëshmitari shumë pranë edhe mënyrës e ekzekutimit të 30 vjeqarit. Komandanti i operacionit të forcat në rrës, shpit lati ka qënë një laska, nuk e di, emrin nuk e di, po mbi emrin një di, laska. A jeni i gatshëm në qofë se organi jetimit do të rihape dhe njerë këtë qështë e ju të shkoni të jepnit? Pra, Shatulli, jam i gatshëm në gjithë moment. I gatshëm në gjithë moment. Por, përfisa, jam jetë drejt, me ka kesë, sepse e kim pas shok, ka që një njëri shumë i qëtë, njëri që rritën të përfet, por,
Momenti ka qenë ky. Nuk e di, ma ka pasur arsye shkurti që nuk i ka ndaluar forcave të policisë. Ju thoni që er pas here ndalë se do të vrasim, ka qenë një paralajmërim dhe një shtënë në ajër, kush ka qenë qëllimi i shkurtit për të mos ndaluar duke qenë se ka qenë një ishë efektiv policia? Jo, nuk ka shtin. Polici, kanë qenë dy polici paralel, njëri me tjetrin. Polici që ka shtin në ajër, me dëshi automatiku nuk e ka vrasë shkurtit. Polici që ka qenë pa maskë. Polici që ka qenë pa maskë, ka qenë ra edhe në shpullë, për para se të largojnë nga vëndin gjaris, apo jo? Me policin pa maskë? Pas grushtit që i ka thënë për para. Të kuptova. Polici shkurtit që e kitë bërë mësë. Po. Mirë, mund të më thuash diçka tjetër? Punë sekondash. Ju keni në dini që atë ditë që ndodhe kjo ngjarje e shkurtit ka pasur edhe një ngjarje tjetër paralel në fan të mirëditës? Mund të më bëni paralelizimin e këtë ngjarjeve? Me forcët e ndërhyrë shpejt lëshit, po? Për në shkurtit lëshit, kanë tanë një operacion tjetër. Ate unë kam pasin që të kohoj se përshanë operacioni ka qënë që janë probleme të të atyret. Askush nuk e di qëfar ka ndodhur një ngjarje paralel përse forcat operacionale ishin aty në fan? Ngjarje paralel ka ndodhë për vite për para, për tine nuk ka lidhën, nuk ka të bëjë me shkurtin. A nuk ka të bëjë me shkurtin, po atë ditë pëse ndodhëshin forcat speciale dë doja dhja? Atë ditë nuk ka pas, ka qënë forcat në një shpjet, ka qënë probleme të tjera, por kur kanë këtë vendi që kishen përfikua ta, kanë këtër në qenë së fanit, kanë bërë një kontrol befasishëm për arma, për t'ju në se përse. Kuftohë. Unë për vetë i kisha halin e vlajtim me të drejtën. Mira të drejtë ma bedru kisha halin e vlajtim. Të kuftohë, zotin duhet të kuftohë. E ta këto ma vrasin, e ishtë mokën 18. Mirë, më duhet të pyes avokatin në qofse ka pyetje të drejtë për drejta, është dëshmitari vetëm okular dhe nuk është marrë asnjë pyetje nga prokuroria. E çuditshme pak. Sipas kësaj janë anashkaluar dëshmitarët e vërtet. Vetëm i pyetje kam po vëzhgjese si janë shtypje pyetje shumë e rëndësishme, po nuk e di se çfarë mund të thotë. A mund ta identifikonte ose a mund ta identifikojnë personin që ka qenë pa maskë, nëse do ta shikonte? Po është identifikuar. Pa mërësi se emrin ne nuk e përmëndim edhe në hetimit, po. Jo, vetë, taj, dhaj, dishpëtar. Vetë, ju vetë, personin që ka qëlluar në bishkurtin, pyet avokati, mund ta identifikosh a i që ka qënë pa maskë? Personin që ka qënë pa maskë, po tjetë punë për atë vitë, ne e pa kohë për atë vitë, ose në atë 2 vitëve, unë e daldoj automatikisht se kush ka qënë, e janë gjithë si kur më rështot të policia në rështë aty, unë i dhe ka dronë e thanë kërë ka vra. Tani kanë kalu vite, unë nuk mundoj, po unë një gjatë të mështë, unë përjaqtoj automatikisht në rëhyrën në snajper, nuk e kam në snajperi. E tine ka qenë një pozicion tjetë për tine në ekipa, ka qenë shqipër godinës në kresë e rrugës që shtë përkujtë për shatit fanë, edhe nuk ka shtim ta. Absolutisht, nuk ka shtim. Vrasja e ka ba automatikësi që ja hullin në gjujë edhe ka shtim një nga një. 4 fluma ka shtit, 4 fluma të 3 kanë kap. Mirë, unë të falenderoj që ishe në transmitim të drejt për drejt. Me ne, ne do ndjekim me dhe një apsir tjetër publicitare, rikthejemi në pjesën e 3 dhe të fundit, ku pa dyshim flasin specialistët tanë, avokatin, bas dëshmive të një pas njëshme që kemi marrë ditën e sotme për këtë ngjarje të rëndë që ka ndodhur në fan të mirëditës me datën 9 shtator të vitit 1999. Dhe mi jemi rikëtuje përsëri në transmitim të drejt për drejt në studion e emisionit me zemër të hapur, besoj ka qënë mjaftushëm dëshmia jo vetëm e familjarve, por edhe dëshmitarve. Atë që nuk kuptoj avokatë është pikërisht mos marja në pyetje nga ana e strukturave të hetimit këtyre dy dëshmitarve okular të dy mjekve të jarëzakonshëm, por sidomos të zotit nduaj fundit, i cili ka qënë shumë pranë vëndit të njarës dhe ka parë gjithë shka. Unë jam dakord me cilësimin dhe etiketimin që ju thatë, një vrasje emocional, dalë jashtë kontrollit edhe nga ana e të ndjerit, si që shprehen edhe familjarët në qofë se a i do ishte fajtor të pak të më prokuroria, ta kishte cilësuar si të tilë dhe ta kishte quar për gjykim dhe gjithë shka do pranojnë nga ana e tyre. Po kështu kjo ngjarje pas bardhur, duke ditur që ka ndodhur në sy të 40 apo 50 vjetëve, atëherë për familjen është një vdekje e dytë, thonë ata. Përëndohemi akoma dhe më shumë, duke qënë se askush nuk është marrë në pyetje, përveç uniformat blu që edhe erën e fundit, kanë qënë pikërisht mungesa e raportit të shërbimit nga ana e tyre, se qëfar ka ndodhur me 9 shtator të 1999-ës.
Më vjen mirë vetëm. Edhe pezullimi është një hap i mirë, ëh, për familjarët i ka ngrohur sadopak. Më vjen mirë herë një gjë që thonë që gjaku nuk kum. Janë me kanon e mesh, nuk kum, do dal. Pra, edhe sikur të çohet prej dhaut, do dal. Nuk diskutohet. Tani mënyra se si kemi ardhur deri këtu, jemi para një vështërsie shumë të madhe për faktin se forcat e ndërhyrjes së shpirtit Laçit në ato vite nuk kanë se kanë vrarë vetëm djalin e këtyre. Kanë vra shumë njerëz, por ata janë persona që janë të betum mes me nxjerr asgjë. Nëse do spërthehej një vrasje, do delshin qindra vrasje nga shteti në atë kohë. Këto vrasje që kanë ndodhur atje, siç kanë ndodhur te Ura Miloti, siç kanë ndodhur në Laçën, në Fanën, me rrallë gjithë zonën anë, janë vrasje që pathuajse kanë pasur në shtetin e një qeverie, një pushteti të një pra janë kanë vrasje të mbrojtura. Zbërthimi i kësaj vrasje është shumë i vështirë për çdo person që don të hyjë kësaj. E vetmja mundësi që ne mund të arrim të kjo, është që pas datës një gusht, pra ju kini drejt të hetoni qeshtjen, ju kini drejt merë një avokat viktimet, ju kini drejt veni levizje, gjithdo person të merë një këto prova të këtyre dishmitarve që janë dishmitar regular. Pra, ata e kanë ditë shumë mirë se kushe ka vra, e kanë ditë shumë mirë që në që se thrasty ti do deklerosh. Pra, që në momentin që thot, kemi shku tek pucari, pucari ka dhënë një palë këpucë të vjetra, që ka do thot që tek prezerbali i konstatimit në momentin e këqyrjes kufoms, qëfar a shkru, një bluz, një gjaket, një palë pantalon, një palë këpucë, pra dhe këto bahen lidhjet me thanjet e dishpitarit që prokuroria fare mirë po donte, ose po të dojnë, ose po të ketë vullnetin, mund t'i zbardhë. Si vrasje janë vrasje shumë sofistikuar, shumë me përgjegjësi. Po pse e thua të sofistikuar avokat ku e zeza është mbi të bardhë? Dëshmia e familjarëve që nuk ka lidhje me dy dëshmitarët flet më së qartë se si është ekzekutuar 30 vjeçare. Forcat speciale, thash qen hera që është shumë e vështirë të zbardhën se nëse është vështirë aktualisht për shkak të viteve. Jo, është shumë e thjeshtë për ata dihet shumë mirë se kush e ka vrarë. E din çdo qytetar i atij vendi se kush e ka bërë vrasjen. Por është shumë e vështirë për ta zbërthyer se nëse do të kapin një person, nëse ata persona do marrin një person ta ndjekin penalisht, ta fusin në burg, ai do fillojnë të do zbërthejnë dhe do thotë, po mo edhe ky shoku jam ka vrarë kët, edhe ky ka vrarë kët, edhe ky ka vrarë kët. Pra të dalim në vrasje zinxhir thua ti dhe kolegu mbulon kolegun. Një sër vrasje është zinxhir të forcave speciale të asaj kohe. Pa është ndershme kjo gjë avokat. Tani e ndershme në atë kohë që të themi realitetin, nuk e di momentin, në qo se në atë kohë, për shambull, drejtori përgjithshëm i policisë, ministri, ka dhënë një urdhën që për një ngjarje që ka ndodhur dikun, po themi në Shkodër ose në rastin konkret në Mirëditë, dhe ka pas thot që ini thot në gjendje të jashtëzakonshme për atë zonë, atje thot do të gjuni ekzekutoni thot pa urdhër, pa asnjë paralajmërim. Mund të thonë që ishim në kohrat që mund të bëhej kjo punë. Tani ne nuk e dim, a jemi për para këtyre, sepse nuk kemi asë një dokument, asë një hetim, asë një përzërbal, asë një këshyre kufome, asë një mënyrën se si janë vra, me qëfar arma është vra, pra gjitha këto, dhe thanjet e këtyre dishmitarve të forcave speciale që deklarojnë që nuk majmë men, nuk e na kenë në i heratje, do thotë që gjithë po rrejnë, po mashtrojnë, sepse vetë drejtu a i doktori ose mjeku i spitali thotë që erdi makina policisë e soli kufomen, i e lanë aty dhe ikën, ligjet e kanë, momentin që të qërë kufur, hajtë më zëtëri kusheti që e sole, merë shanim emrin personin dhe gjithë emrat nuk i lenë me ikë, qofë se hiqen si policë dhe nuk janë policë, njofton policinë, që kanë ligji, pra, se cili duhet zbatojnë ligjin për të arritë në konkluzionin përfundimtar që mos të fshehet, mos zhduket dhe zbulohet gjithmonë viktima. Personi që banë... Me gjitha të dalim të kërë raporti munguar që prokuria dhe kësa e radhe nuk e ka mbyllur çështjen, por e ka pezulluar. Qëfar do të thotë që ngërë që në gjithë të histori është pezullimi për shkak të këti raporti të shërbimit. Ju folët për forcat speciale, ndërko thatë edhe komandanti i tyre apo shefi i tyre ka dhe nurdër dhe ne nuk e dim se si funksionon të në atë kohë forcat speciale, por që zakonisht forcat speciale të latë që thoni ju kanë marë pjesë në ekzekutimet e shumë qytetarve dhe unë nuk e di se si mund ekzekutohen qytetarët
pa asnjë lloj paralajmërimi, por në rastin konkret ka pasur paralajmërim ka ndodhur. Do doja të kalonim te ky raport i shërbimit, kur janë kthyer në punën e tyre për të lënë turnin apo për të zëvendësuar nga forca të tjera dhe kolegë të tjerë. Kanë bërë një raport të shërbimit të tyre atë ditë se çfarë ka ndodhur? Automatikisht duhet të jetë raport i shërbimit. Po pse nuk gjendet? Po pse nuk gjendet, sepse janë prandaj thash pra në këto vrasje janë shumë sofistikume, heqen për zërbalet, zhduken librat, ta kanë kontrolua dhe tek arkiva e molletit, gjoja që nuk gjenden këto. Pa. Pra, janë sofistikume se janë shdora vetë e tyre. Dhe të thashe dhe herë, që se dë nëzirin një, dhe dalin 15-20. Pra, që se dhe dalin vrasja e djalit, pa, nuk do ishte më ndershme në qofse do thuaj dhe ta cilësonin që ishte fajtor dhe të gjykohej si i tillë, sepse familjarët edhe këtë e pretendojnë. Sepse jemi kundërshtimi forcave të policisë. Jemi para një implikimi objektivi. Jemi para një implikimi që këta policë që kanë qenë atje, janë sot mund të jenë drejtora, mund të jenë shefa, mund të jenë përgjesa dhe si ka më marr, si ka më dhënë urdhën ky për të zbuluar vetë. Po si duhet të vdesin këto dosje avokatë, kur nuk janë bërë natë pa bërë shefa, atëherë çfarë ndodh sot që ato një pozitë të tjerë. Pra ne ju thash ju ka ardh momenti fundit. Me datën 1 gusht, pra, hyn fuqi ndryshimet të kodit të procedurës penale, që personi fare mirë shkon atje, pajton një avokat dhe i thotë zotëri, tani mua do ma gjet vrasjen e djalit. Është kompetencë e avokatit që mund të marrin këtë don specialista, mund të marrin detektiv privat, mund të marrin gjithçka që të arrin për të marrë provat e duhura për t'i vënë prokurorit. Dhe jo thjesht që mund t'i vesh prokurorit një dëshmi ose një kallëzim penal të ri ose një vendosje. Pra duhet marrësh provat që e vërteton që natë vitë, siç ishin këto dy prova janë shumë të rëndësishme. Po. Bile mund të jenë. Këto prova janë ditur, ë? Mase. Këto prova që dhamë ne sot janë ditur me kohë. Janë ditur. Askush nuk ka marrë iniciativën për të pyetur. Janë ditur, por nuk ti pyet. Prandaj sepse këta që kanë dëshmitar rregullar nuk janë pyet. Janë pyet persona thjesht që e pretendojnë ata që nuk kanë lidhje me ngjarjen. Ku ke qenë thotë? E po kam qenë thot, po më ka thonë njani, kam një gjuhë. Kjo nuk është provë, kjo provin direkte. Provat direkte janë dyshmu sot. Dhe këto prova, në që se prokuroria vetë me iniciativin e vetë nuk e fillon, pra nuk e rifillon, atëheri linë vetëm familjes e drejta, që të marrin dhe ta rifillojnë që eshin edhe herë nga para. Ta rifillojnë dhe me emër të sakt, me emër, bi emër, që unë dyshoj më zëdrit e këtë përsa. Po ti në dosjen voluminoze që ke në tryezë, di emrin dhe mbi emrin dhe paka shumë dikush nga dëshmitarët e thash karazis se kush është personi. A gjitha ta dëshmitarë... Se kemi një urdhrues dhe një ekzekutorë në rastin konkret. Tani, ne nuk në len asfare etika që ta bajmë deklarim në media se kush është personi, se duhet të matemi shumë mirë që të themi që këtë personi e vrau. Për thanë këtë personi e vrau, është një shpifje, duhet kemi gjitha provat e duhurat mjaftueshme për ta bërë këtë deklarim. Deri në çfarë hetimit ka shkuar prokuroria? Me çfarë arsye hetimi? Asnjëherë nuk është. Prokuroria tregon vetëm prralla dhe thotë që vendosi prokurori përgjithësuar kështu, vendosi kryeministri kështu, vendosi kështu që të hapet, bëhet kthej, asnjëherë një hetim nuk ka. Edhe sot në të fundit nuk thotë që të paktën të thotë bëra një hetim më zotëri, mora një dëshmitar që m'a vënë dispozicion. Pra ma vu një familjar në dispozicion, njëri nga këta dy, asë këta nuk janë vend dispozicion. Mirë, pse e tiketove si një vrasje emocionale, qëfar ka ndodhur nga i sa thonë dëshmitarët, se edhe fare pa faj viktima nuk është, edhe e pretendojnë edhe ta afërmit e ti me mua në studio. Si mas gjitha dëshmive dhe lezime letra arrim këtë konkluzion, që personi ka qenë shumë emocional, ka qenë vetë policë, dhe i ka ardhë i nadë që këtë personi, pra, ose këta, pëse për më sidhen me mu kështu. Dhe këj kur ka, një policia mërë, kësë ka levit vendit, sepse ka qenë punoj si policis dhe i nifej nga personat. Dhe këj nuk është që. Tani, i thë pëse që është në kam, dvjen një që e njef shumë mirë, shok, ke pi me te, ke nej me te, thot pëse që është në kam. Në atë moment, i ka rrë dhe shput ose grusht, pëse që është kam. Në këtë moment, këtë normalisht, në atë moment, gjek zecjet, papap, ka vepru dhe këtë. Ka vepru, po veprash kunder 5 vetë ose 10 vetë dhe më armë, s'ka gjithë rrug tjetër veç me ikë. Pra i ka la, ka godit dhe ka ikë. Ta i ka thonë nalë, po kush nalë në para asaj rëmuje që i banë? Nërsa, gabimi ka qenë që nuk e kanë paralizu, për shumë, që ta godasin në kamë, më zëtë. Po, ati që në thashe dhe unë pak më zëtë. Sepse nuk të regonë nësi rast që personi të ketë goditje në kamë. Po.
ketë prapë, se kjo është ullë, ka marrën shenjë mirë, do thotë që është i pak nonsens, por gjithsesi ka qenë emocionale. Ka qenë, pra nuk mund themi që ta ka vrarë dikush me dashje. Edhe Shkurti e di shumë mirë që largimi në atë lloj forme do t'i kushtonte jetën, duke qenë se është punonjës. Edhe ju do largoheshit. Edhe do largohet. Çdo person këtu do largohet në momentin që ngatrrohesh me diken që ka armën në dorë, ka forcën në dorë, ka shtetin në dorë, qeverinë në dorë. Duke qenë se po lexon fashikullën, jam kurioze të ti dhe bëra pyetje her pas here. A lidhen dy ngjarjet, për cilën kishte mbritur forcat speciale të FNSH-së së Laçit, për një tjetër ngjarje që nuk kishte lidhje me atë çfarë ndodhi në qendër të Fanit? Do doja të dija. A ka një pyetje dyshimi dhe një pikpyetje dhe ai ka paralelizuar ndonjëherë prokuroria këto dy ngjarje? Jo, nuk ka pas lidhje fare, por ka pas vetëm lidhje emocionale. Ata persona që kanë shku, kanë desh me vunë rendin dhe qetësinë në atë zonë, sepse u duke sikur... Po, është kjo metoda e durur për të vënë rendin dhe qetësinë në këtë lloj? Në atë kohë kjo ishte? Avokat? Që të flasim realitetin, në atë kohë ishte gjithçka që s'kishte shtet asgjë. Dhe secili shikonte çkretin një polic për ta ndihmuar, për ta si. Ti shikon një polic për të ndihmuar dhe ndodhe kundër, ta shumë të mërshtme, shumë e rëndë. Shikoj Markun që kërkon të ndërhyj, po Mark. Tani, me qenditë tona, ne s'na mbarojnë ato fjalët edhe ato që do themi. Unë do ndaloj vetëm te vendimi i pezullimit. Mbas vendimit të pezullimit i kemi kërku prokurorit të përgjithshëm, shfuqizimin e vendimit për pezullimin e hetimeve dhe rifillimin e hetimeve. Për arsye se, ai raport shërbimi që është gjetë nga ana e prokurorisë në arkivën e policisë shtetit, përmban emra që GJ ka akuzu. Pra është gjetur një raport shërbimi? Është gjetur një raport shërbimi se kush ka qenë i gatshëm. Kemi qenë ne të pesë të gatshëm. Po. Nikusisht janë pyet nga ana policisë. Unë kam emrin Mark. Mark ke qenë me shërbim me datën 8/9/1999? Po kam qenë. Po. Çfarë moment nga ajo ditë, nga ditë shërbimi? Asgjë, gjithçka e zakonshme. Pse çfarë do thotë ai? Kemi qenë filan vend edhe kemi vrarë filanin? Ashtu do thotë. Pyetja tjetër që kanë Po që është ka qenë dorë prokurorit një armë fuqishme ka pyet. Ka patur forca të tjera policore dislokuara aty në rapartin tuaj shtrat? Jo, s'ka pas. Ata mund të thoshin se kanë qenë forcat speciale të Tiranës dhe do kishin shpëtuar. Do ja kishin hedhë çik se hajde ti gjejmë kush ka qenë forca speciale të Tiranës. Kto? Do të thotë se ka qenë një skuadër policore në respekt. Detaje për të zbardhur e vërteta ka. Nuk mund. Tani, pse na shkaluan prokurori këtë? Prokurori na shkallon sepse janë ato që thot avokati, sepse dikush nga lart i thot mos na hap këto telashe. Pavarësisht se ndryshe thon testet, po bëjmë reformën në drejtësi, po bëjmë reformën në drejtësi për njerëzit e thjeshtë të vendit, thot kryeministri. Po. Për njerëzit e thjeshtë të vendit, po han dynjon lart të poshtë. Sa besim keni Mark që do zbardhet e vërteta? Deri ku arrin besimi juaj? Besimi është i plotë se e vërteta do zbardhet. E vërteta dihet. Por që njerëzit shkojnë mbajnë përgjegjësi para drejtësisë. Për të, e vërteta dihet vetëm strukturat e prokurorisë. Ju mendoni që ekzekutori do vijnë ndonjë ditë në bankën e të akuzuarve? Besoni këtë realisht? Dikush do bëjë këtë, do vendosë këtë drejtësi, o shteti, o familja. Por ne deri përderisa kemi prit drejtun, ne qëndrojmë asaj që ta vendosë shteti. Kuptoj, avokat, për ta mbyllur, po. Për këto në këtë pikë që thatë, ti nuk mund të luftosh ose nuk mund të shkosh me provat e organit akuzës. Ti duhet kishe gjetë të dy prova. Ti kishe marrë të dy provat që deklaruan sot, ti ishe krejtësisht i sigurt që kjo çështje nuk do përfundonte me pezullim. Ta jap të sigurt. Por ti, gjanë ma elementare nuk e bashkë. Êshtë të tjeshe që fuqizimi pezullimit, si që kanë kërkuar... Mund, prokurori i përgjithshëm... Sepse është gjetur raporti, por nuk me e parasysh. Prokurori i përgjithshëm e banë, sepse nuk ka në i gjanë që... Sepse jemi para një fakti që ka ndodhur ajo. Pra, të hetosh nuk do thotë që të kesh frikë nga hetimi. Të mulosh është shumë e vështirë. Pra, prokuroria, kjo çështje për mendimin tim nuk duhet të hetojë më në asë në Laç, asë në Lezhë. A mund të themi që kjo çështje është një hap përpara ashtu siç po besojnë edhe familjarët tashmë? Me këto dyshmi që kanë. Se në vite është mbuluar. Me këto dyshmi që kanë dalë sot në televizor, që janë dyshmi pra që mund t'i marrin edhe kasetën dhe t'ia vënë dispozicion prokurorisë përgjithshme. Por duhet i kërkojmë prokurorisë përgjithshme që kjo çështje mos të hetohet më as nga Lezhë, as nga Mirdita, as nga Laçi, por nga Krimet e Rana. Pra ose tax forca. Ose do të pritni deri në shtator që të krijohet institucioni që do merret direkt për këtë punë.
Kjo është më e rëndësishmja nga gjithë. Ndryshimet e procedurës penale, kodit procedurës penale që ju thonim, pse i favorizon këto familje dhe këtë çështje? Do duja dija se i shohë vazhdimisht sot. Deri më sot këta nuk kanë pas të drejtë të marrin prova. Po pra, ishte prokurori që grumbullonte prova. S'kan qenë pjesë e procesit. Pra, duke filluar nga data 1 gush, çdo viktim, pra çdo person i dëmtuar, ka të drejtë të zgjidhë avokatin, por ama edhe gjykata nuk mundet më që të pushojnë çështjen pa qenë avokati i palës prezant. Një e para që është anëzi. E dyta është që asnjë prokuror sot e mrapa nuk mund të pushojnë çështjen, nuk mund ta pezullojnë, nuk mund ta mos fillojnë pa shkuar në gjykatë, me i thënë gjyqtarit paraprak, të lutem thot, kam arritur këtë konkluzion. Dhe çfarë ndodh? Edhe nëse çështja nuk e sjell për 3 muaj, pra prokurori, do të shkojnë të gjyqtari para prak i gjykatës rrethit dhe do i thot, të lutëm thot, do më japësh edhe 10 ditë kohë se s'kam arrit në konkluzione, se kam zbulu, vetëm atëherë gjyqtari thot, po thot, t'jap edhe 3 muaj për ta mjek qeshtjen. Pra jemi në kushtet kur prokuroria sot nuk mund të peshojt, nuk mund të pushojt, pra e ke në rliku, e ka në rliku vetë ligji qeshtjen, që nuk është vetëm një person që mund të mos nuk është bërë gjithçka, por është bërë diçka të paktën që mund të rikthejë besimin. Gjithçka është bërë me këtë, me për çështjen penale është. Jo, flas për rastin konkret. Jo gjithçka, por diçka edhe pezullimi është një hap përpara dhe i kthejmë besimin kësaj familje. Dua të falenderoj, po. Me habit çështja e pezullimit të shpejtë që s'ka pezullimit të shpejtë. Kjo ka qenë edhe një bombë keqe ndaj tyre. Pra mbyllja e shpejtë, pra pezullimi i shpejtë e ka godit paka shumë. Të falenderoj avokat për dëgjuar fjalinë e fundit të Katerinës, shumë pramë të së vërtetës si duhet të ruhet qetësia nga ana e familjarëve, se u tha shkarazi për një vetgjyqësi të cilën nuk mund ta pranojmë drejt për së drejti të paktën në këtë studio. Qetësia është ruajtur. Është më së qartë se qetësia është ruajtur. Si janë për të përgëzuar gjatë gjithë kësaj historie. Një mesazh shumë i rëndësishëm është sepse zotërinë janë nga një zonë ku ka kanune, ka hakmarrje dhe asë kanë menduar në asnjë moment të vetëm, edhe pse deri diku 10 personi i cili ka bërë vrasjen ka marrë jetën e djalit zotit Boçi, ata asnjë moment s'kan menduar për të hakmarr, por përkundrazi duan të zbardhin veten për të vërtetën, për të pasur një qetësi shpirtërore, që familja që edhe fajtori që nuk është përgjigjur kundërshtimi i forcave të policisë në rast të tillë. Mund janë gatshëm ta pranojnë këtë gjë? Patjetër, sepse zotëria e tha dhe vetë pak më parë, do drejtësi dhe në nëse djali i tij ka qenë fajtor, edhe pse jam dakord me avokatin, ka reaguar në mënyrë impulsive, emocionale, por është më së logjikshme sepse ka qenë dhe ai vetë dikur pjesë e policisë dhe deri diku është përbaltur, është ofenduar figurën e tij. Është më së logjike një sjellje impulsive dhe reagimi ku ai është përpjekur të shpëtojë jetën e vet. Avokati tha se çdo kush nga ne do përpiqesh në ato momente të shpëtonte jetën, por kjo sjellje impulsive na solli deri në një tragjedi të familjes. Falenderoj Katerinë, falenderoj të dyve për prezencën në këtë studio. Kam kaluar çdo minutë, lutem thirrje fundit e juaja si familja. Që qeveria jonë e re të japi prova se është për dhënë drejtësi këtij populli, qytetarëve të saj, do të japi prova, të japi raportin e shërbimit, ta gjejë se e kanë ata, mos ta fshehin, t'ia japin prokurorisë. Megjithatë ne do bëjmë pamundurën që ne t'i japim prokurorisë provat e paraqitshme të tjera, që ta çojmë prokurorinë drejt zbardhjes. Faleminderit, faleminderit. Sot dëgjon ju diçka të fundit? Unë të funit kam këtë gërkesë. Nga këto organet e si u kam shkrujt të gjithve. Gërkoj drejtësi për personin si më ka vëra gjallin, për gjallë tem gërkoj armiqësi, dhe më thonë të tani e kajtë këtë bota. O të marrë drejtësi, o të marrë ta, në unë jam i knashur më një mërë. Ja, je i gatshëm të pranosh dhe je... Unë jam i gatshëm të prenoj dhe më thonë gjdo gjanë. Që do mund vendosi gjukata, vetëm e time të mos mbyllën, procesit kaloj nga prokuroria drejt gjukatës. Se mund vendosi gjukata, unë jam në dokort, unë ta kam kërku vazhdimisht. E kërkove dhe sot, faleminderit që ishe me mua në këtë studio. Si të të një gjojnë dhe më thonë në kusht mundet këta të organist, e përgori si kam aqe ke
Se u shkoj dhe më thënë ka i herë një. Kaloj mesajë. Faleminderit që ishit me mua në këtë studio. Faleminderit edhe ju miqë që na ndoqët. Vazhdoni na shkruani në faqen tonë të Facebookut emisioni Me Zemër të Hapur. Jepni mendimet dhe opinionet tuaja në lidhje me temën e ditës. Në këtë faqe Facebooku bëni dhe denoncimet tuaja për të kthyer personazhet të studios emisionit tonë. Të gjithë ju që nuk na keni ndjekur live drejt për së drejti në televizionin News 24, na gjeni edhe në agjencinë e lajmeve Balkan Web, Gazeta Shqiptare Online, edhe në kanalin tonë në YouTube. Duke i uruar një fundjavë sa më të këndshme, bashkë takohemi ditën e hënë.